Zotë kryeministër, ka aq shumë besim në arsimin shqiptar, në shëndetësinë shqiptare, sa fëmijën e vet e lind jashtë dhe edukon jashtë. Ky është kryeministri i Shqipërisë. Ja sa shumë e daj Shqipërinë dhe sa shumë mendon ai për arsimin tonë, që as vetë nuk është arsimuar këtu, sepse s'ka arsim, edhe fëmijën e tij e lind jashtë dhe edukon jashtë. Prandaj nuk e çan kokën se çfarë bëhet këtu me studentët shqiptar. Por ta shkruaj, ta bëj tatuazh në kokë, zotë kryeministër, se protesta nuk mbaron me kaq. Protest do ketë gjithmonë, jo në 2019-ën, po dhe 2029-ën, derisa çdo gjë të shkojë perfekt në Shqipëri. Ne nuk do jemi më kombi më i parsimuar dhe më i trash në Evropë, sepse kështu na thonë, ju jemi të trash. Ne do jemi e armja e Shqipërisë dhe ne do ta bëjmë këtë vend. To apo zdo, zotë kryeministër, to apo zdo, a i që është aty.